Si që janë vendosur palët në raport me reformën zgjedhore, ka vetëm një mënyrë ose ka vetëm një shteg përmes cilit mund të bëhen disa ndryshime. Dhe vetëm shteg është ai që kalon përmes rithemelimit. Unë e shoh të mbyllur, domthonë porta të mbyllura nga ana e majorancës, nga ana e Tiranës, për shkak se ai në një farë mënyrë e ka stabilizuar mekanizmin e tij elektoral dhe nuk i intereson asnjë lloj ndryshimi tjetër, përveç ndryshimeve që bëri në 2020 në kodin zgjedhor dhe më pas atë ndryshimin pirat që i bëri gjykatës kushtetuese, që bëri kushtetutës me ndryshimin me ndërhyrjen e sistem. Çfarë do të bëjnë partitë e vogla? Partitë e vogla dhe partitë e reja do të shtojnë presionin tek rithemelimi, tek Partia Demokratike rithemelimit, për shkak se vetëm ata kanë një hapësirë përmes cilës mund të ndikojnë dhe mund të detyrojnë deri diku Partinë Socialiste të dëgjojë edhe këtë pjesë, të dëgjojë edhe zërin e tyre. Dhe aty ku unë shoh që rithemelimi mund të dëgjojë të Veçlit, është nevoja për të rikthyer ndryshimet që kanë ndodhur në kushtetut, në sistem, në vitin 2020. Kjo është e vetëm një hapësirë që unë e shof ku mund të bashkohen të gjitha palet bashk, do të flas pra. Për opozitën dhe partitë e reja, të bashkohen bashk no, për ta bërë këtë gjë. Rithemelimi ka nevojë për partitë e tjera sepse në këtë lloj kuptimi krijon peshën specifike. Po krijon peshën edhe shton rrugën vetë, domethënë intereson rithemelimin të partitë mund të çojnë përpara, mund të avancojnë agjendat e tyre nëpërmjet rithemelimit. Dhe së dyti, ka një kështu një moment ku rithemelimi po mendon të luaj edhe me pragun, domethënë me pragun, domethënë me zhvendosjet brenda listës së hapur, domethënë në mënyrë që mundësia për të zhvendosur në hercin, mundësia për të zhvendosur brenda listës të jetë më e madhe se sa është tani, domethënë. Po pra me hercin, po, për të shumë me hercin. Për të luajtur me hercin. Natyrisht që mund të futen dhe nëse presioni është shumë i madh, ndoshta mund të interesoj edhe Partisë Demokratike, po deri diku edhe Partisë Socialiste, unë nuk e besoj asnjëherë që intereson Partisë Socialiste dalja prej natyrës proporcionale të këtij sistemi, po mund të kalohet te sistemi nën të dyshit, që është një sistem majoritar dhe proporcional, ku lexohen partitë e vogla në fakt lexohen më mirë se sa në këtë lloj sistemi, por nëse kthehet ndryshimi i kushtetutës në 2020-ën, partitë e vogla lexohen shumë mirë brenda koalicionit, nëse futen në koalicion. Dhe rithemelimi, Partia Demokratike, që shpresohet të jetë me këtë emër dhe me këtë logo në 2025, është shumë interesuar të ketë një koalicion sa më të madh. Sepse në fakt, edhe në 2005, edhe në 2009, fitoret e Partisë Demokratike kanë ardhur nga barku i gjatë nga lokomotiva, nga treni i gjatë i koalicionit. Nuk kanë ardhur, është mbledhur çdo votë, domethënë. Nuk ka ardhur për shkak të protagonizmit, si thua, vetjak të Partisë Demokratike. Koalicioni e ka sjell atë në vetëm.